Se me pas dashtë edhe me ty kisha pa luj shumë ma shumë. E din edhe ti. Prap limiti, sa për apo den. Unë e vetë kum pas qef me bërë. E ti, ama nuk, Edhe jena ty e vazhdu ama nuk është ashtu se edhe, që edhe ju dy me pas dasht me ba loj, o bre ju kisha shti inati benit, kisha shti fjalë, kisha shti sene. Ju, no, e di që ti nuk, a o e ti ku po të me dalë. Benita kur nuk kapet për një mashkull. Kur never. E di, pa e ke pa tentativin ka ona jem, e ke pa? A, a më ke pa mu të mundu me i ba pjesë? Ti jeni futur në të thella, ju të dy. Jo, jena të folë në përgjithësi. E, më i tize. A jam mundu? Na dy jena shumë të mirë. Po, Klodi? Po. A jam mundu unë me ju shti juve kundër? Jo. Dhe bile për kundër se gjithmonë kam thonë që inati juaj i vërtet ka lindë në fillim. Që keni ju njëra me tjetër. Unë kom harru atë pjesë, e unë ka probleme mu për te, ja. Ti do të m'ja spjegu një sen. Benitën, me Benitën i kena pas raportet edhe pa e kriju me ty e Liona. Pasha zotin një qineri e kam thonë. Këtë sot me to. E ti, pasha zotin s'kondalen klip se i kena pas edhe këto biseda mëre. I kena pas, unë i kam thonë s'kif që kam anë inati me të sonate, kam shu që të raporti me ta ka fillu. A mo që ti? Edhe mram bile, mram edhe unë e pasha zotin pa të vështirë, unë ku e pranaj. Kur e pash klipin, kur e pash klipin që dola ashtu, ku vesh menova jashtë. Është normale. Direkt, a. Mama, it's okay. S'ka lidhje, ka ndodhë. A më e pash të reagimin tonë, që shu ke kthy që të bo, more, Kujt? ku të ka kafshu. Po. E pash reagimin tonë. Normal, Beni, se unë me dasht me ba të lojnë, e kisha ba, edhe kur ki dasht me lujt ti, e kështu, unë nuk du me ba të pjesë lojës. Masanej, ti po më thonë do me ba playboy. Tash, një sekund, nëse dikush ka një simpati për mu, se fa jem. Se ta, tash, me nis me interpretu senet kështu, edhe unë pas kam shtin ty me bo kërcimin aty në talent show. Ai është kërcim thjesht për talent show. Po me dash me interpretu, që s'po don me interpretu njerëz, ai tu i bjen provokimi joti nga ana jeme, ose unë të kam shti ty e ku me di çka. Pa e dytë, edhe një sfidë s'ko me lonë, sot ku me hi. Sot ku me hi, ma e mamë. Dhe me ty ku me lypë. Shkit, jo. Ha? A më no, nuk e... Jo, be, mos tani. Ai sa kuptohet ja, kështu që no. Benita, mos tani se personi që është jashtë e din ku jam. Se mu më ka prek moral, Klodi. Në fjale një lona jam. Pasha. Ti ja ke hap, Benita ti ka hap kam, unë si kum hap. Unë i thash edhe asaj, pasha zotin. A, unë e këtë e kam pas harru atë pjesë, unë e di që ajo ka thonë për pjesën e kërcimit, një sekundë se Allah ty ti din që pjesë preje. Klodi, Ama, mjafton. është pjesë e juaj aty, unë e kuptoj. Okej, be. Do të pak me mua të bojën. Unë për vetë... Thjesht ti do të më jap limitin. Do, do, i kam kallzu. Hmm? Sa të pije? Hmm? I kam kallzu, më? Kur i kallzu? Edhe më kam bisedu. It's okay. Raport, raporti shoqëror më ngel, ama normal. Një kafshim për shembull nuk është i hijshëm, as një përqafim i tepërt, ta kupton. Përqafimet e... Ama edhe Benita dhe përqafimet për... I ta shonë që... Nuk e pas. Pak. No, në mu nuk e Shumë, pas. shumë pak. Në mu i kena pas shoqnor, llata mon, Klodi, Pinki. Nuk kena pas na buz për buz. E pe klipin, buz për buz ka. Ajo ja është del. Nuk po dua san me qëtia san. Edhe përafërsisht e di që jetë unë di, se dhe vetë jam di, edhe jam të unë di që shto. Se ku të kini person jashtë e don. Labi që deshe të është më ra ajo 1 3 1 2. Se e ki mene veç ato edhe për një me qëtë prej loja. Këto që janë kështu, me rrumbullaksira, Jam të e vrejt vetëm. Bie. Se i hap kondicionerin, nga që s'janë të puthitur, e. Jena vete, vete, jena zagramo. Pa di për së me nalë vetën se të pëlqen loja. Klipi i parë të kësy me Benitën ku ka. Klod. Ti ze, a të pëlqej klipi? Jo. Flisni ju se unë s'dëgjoj Jo, asgjë. ti ze, kështu. A të pëlqej klipi me Klodin? A ke ma një se? Moj ti, moj mi strece. Ashtë Moj mi nëse. strece. Unë i kam thonë, kjo është në lojë. Nëse di sa e kanë kuptu njerëz. Kjo luë në çdo aspekt. Kush? Ti. Dhe, ti, ti, ti luj. Ku që klipi? Ku po që tu një, tu janë zignit ka. Ja, tu jam kanë me nerva, këtë je ka banë funny tash. Ma tu jam kanë me nerva. Ik bre. Plot, një pyetje kam unë. Nuk ke, se e keq kuptoj. Qa? Jo, jo, kam e plot. Nuk ke siklet se keq kuptohesh. Që kam telefon. Kur ke siklet? Nuk ke siklet, a ke siklet. Që keq kuptohesh jashtë. Ki siklet. E dem për që Jo, unë e kam hallin veç atje. Si? Hallin e kam Oh, vetëm atje. Kuptoj pyetjen teze. Po them, nuk ke frikë se keq kuptohesh. Po. Do me thënë, Unë e vete, mikesha jote, e dashura jote. po vete kam thonë që unë e kam lënë hapësirë për keq kuptim edhe është faji jem. Edhe s'ka me ndodh ma. Po te, shumë është në rregull. Kam telefon. Norm, mm normal që jam ndje keq, unë mramë, ata kam mendu. Se kam mendu mbi ikon heq. Po, pra. Po, edhe unë e kam thënë 100 herë, unë nëse shkoj e vend rrezik, ata që kam jashtë unë e la bigun, s'më intereson. E po, Unë e për veti. ku e di ti? E, atë të është shumë. E ka, e ka zbulu Klodi. E ka S'ka zbulu, shans. E ka zbulu. S'ka shans. Që çdo sen big bad publike, ma e men. A mo da- Foton, nëse unë e e ke vetë- qitë foton para 5 viti, kanë me ta gjetë. S'kam pre foto. S'kam foto, aja është. Që ka banë ajo? A, a ftyrë publike? Po? Shumë. Ua, harroje. O, t- unë po të kallzoj që këto emri i saj s'ka mu përdor. Për çështje të agjencive që funksionon atje. S'kuxojnë. Kërkush me përdor. No, se ashtu unë, ashtu, unë e dal direkt. S'mund t'i baj dam imazhit saj. S'mund. Duhet me hidhur në trofime me fol. Po e di. Po unë këtë gjë kam bërë qartë, qysh e filloj me din shumë mirë. Po. E kam bërë qartë. Po nuk di, nuk ka asnjë element që ta zbulojnë? Jo be ka na element, veç nëse s'dojnë, se elemente ka sa dojnë. Këty nësë i kësen. Këta janë, wow, këta kur dojnë me gjetë diçka, që njerëz i shtin aksion, edhe kanë me gjetë. Më fal, edhe një pyetje. Është, nuk është shqiptare më të thënë, apo jo? Jo. Do me thënë nuk kupton shqip. Po s'du me fol hiç teze. Jo, jo, vetëm kaj, nuk uh, s'merrem fare. Thjesht nuk kupton shqip. Diçka. Diçka, po. Do të thënë kjo është akoma më keq. Se po ta kuptosh ça flitet, ça thuhet, edhe mund ta kuptosh ça po ndodh ose ça thua ti. Po kur s'kupton, ti sheh vetëm pamjet, edhe Veç nëse ja për këthen e këtosh. Ka kush e përkthen? Ka kush e përkthen? Ka? Që kam lënë se të organizuar unë. Ai zë i me që më Klodi. A qa o kë? A mos dhe që tjetë për pjesën të emën e maj fajnë tem. That's it. Ama jo, me më thonë pse se ke tregu, me më qitë mua të demek që se kam folë nuk është në rregull, sepse shumë njerëz e kanë ditë edhe vetë ajo e ka ditë, vetë kjo e ka ditë, e ka kuptu se në momentin që ti më merr një pyetje, që vetëm një pyetje, kjo a më ke pas pyet, s'di a më ke pas pyet, më ka pas pyet, unë e kam thënë se di. Më ka ardhur me qesh. E kjo, a, e di, e di, e ke di ka një. Unë e kom ditë prej fillimit, prej ditës ditë tretë. Valla e kom ditë. E kom ditë, Klod, tash Po, mos ti i fillet ka që shtek, po e kom ditë. Unë e besoj që edhe si e ta kuptoj se një person që, nëse, që tash, jeni vajzë, ka vajzë të bukura këto, nëse unë nuk e lëshoj tepër veten, do diçka është aty. Po ama, që edhe për shefine që, për shembull, unë edhe me Dulqen, që arritet i ka mentalitetin si unë, i kemi, unë, ju si keni pa, për qefime se i kena njëjtë, betohem. Kemi pa sa dush, pse nuk e mbajnë më qef me Dulqen? Sepse s'ka nevojë, se mentaliteti është i njëjtë, s'ka çka me thënë. Që ajo që u pa dje në klip, ke shumë e afër. Me klipin me mu shumë funny, me ju, në ju. Goj për goj. Po sepse ashtu ishte Me mu prezantuar. unë e kum ba shit krejt. Se ajo varet që momenti ka Mos di qenë, që ai e- shtali jashtë, unë po ai e jetoj shpjegoi që momenti ka qenë. Pavarësisht se si si prezantohet. A marrë parasysh edhe qaj për qafim, së në rregull. Po, nëse për të përqafu, përqafon. Përqafon njeri normal, qështu. Ja, mi se vjen Ardi, vjen Arditi, dëgjo, vjen Arditi edhe më rri kështu komplet. Arditi e ka moshë. Moshën për mua e ka, për shembull, po, po tjetë, për tu. Për mu ju, për mu dhe Me mua, pra po them, me mua, me mua, vjen edhe më rri, më fut po, kokën këtu, rri. Arditin kitë njohëm, Arditi vjen mu, 100 herë dite, këtu më puth, këtu më puth, Ka mos më puth, a bëden. Jo veç mu, po kitë qika t'i puth. Kështu që me Arditin jena mësu, mo. Amo, ti, ti, ti e bo. Ka në puthi më rone. Një farë. Ka në puthi une. Po për puthi s'jena tu folë, folë tema. Për përqafime të afërta. Ku, ku veç isha dalë në klip që aty të shtratë, si fantazm. Ah, që atë natë. Qetësojo, se mirë e ki. Po, mirë. Mirë, o. Leshin të mirë. Unë ato e kom shti n'vorr ato tamin. Kur, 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 aja ka qenë vetë. Oh, zot, oh, zot. Që i bën njeri vetës, për kom, për kërkuk. Për minival. No, i bëni të budallic. Sa, sa inat ka. Si? Sa, sa inat ka me to. Nuk muj me pa me si. E ju se keni idenë, sa s'më ka bo. Po thjesht kur po menoj presionin që ma ka jap. Hajde në shtrat, hajde nalt, hajde nalt, hajde nalt. Isha publiku i ka po ato sa. Normal që i ka po. Edhe unë jam pak asi që edin, hajde, okej? E shkuar e harruar, Po, po, pak budallic, mirë e ki. Po bash, edhe s'ko, edhe s'ko dita kur të kam jo. Ai sa mbet tragjike. Po, ja, ma ajo ka dalë. Se vrit më ne për herë të parë. Ajo ka dalë si lidhje. Jo, jo, jo. Kam, Benita, nëse më në të rëdim është mu. A juve ju ka dalë. Është love story. Kemi dalë shtrat më gjithkund. Edhe ti shkojshe gjithkund për mas. Ku bën shtrat, u sa? Ti veshi të... Oh, i gënjeshtare. O mashtruse. Edhe unë rrisha ti thonë gjithmonë, po ty nuk të Të folin a hanë. Po, unë i thësha kësaj, ty nuk të pëlqen. Pse rri me ta? Unë tani që kam jo më thellë tonë dhe dhe mua dhe më pëlqen. Ah. S'më duhet të pëlqen. Fare, o sa. Po i be një të moj. Qa me ba be, qysh me këtu dhe kohan? A kthehet koha? Qysh me kalu ku? A, thash se ta qysh me... Kthehet koha? Ku me marrë mu këty? Kthema kohën, Kur s'po, kur s'dua të gab. Ti pak, a ti që Qësha mikrofoni më vllai ma. Ti pas me mu, po budalli. Valla.